Shënime të një plakut të ndyrë është romani që vjen nga Charles Bukovski dhe është përkëthyrë në gjuën Shqipen nga bashkim Shehu. Autori u frëmzua nga një moment pas garave me kuaj, a i thotë se ula dhe shkrova titullin e romanit në fillim, ndërsa vargjët erdhen vetë, nuk ishte as të ndosje, as gëdhëndje shkujdesor, por një roman që lindi natyrshëm e që tashmë vjenë dhe në libra e qytetit të shkodres. Tebas, i bas, romani që si e misterit e qytetit hynar, të lashtë të quanin me emrin Egypt, shtetin e lashtë të kemit, fjalë që dëtë thot mister dhe enigma. Brënda kësa enigma zodhen zonën e qytetit të lashtë që e filozofit grek, gjithashtu e quanin te si një qënë portave, që të mund të dalonin nga qyteti grek që quaj te si shtatë portave. Por, që të mund të dikush të ecën bi këtë rërë të nëzet, e cila përshkot nga lume mëj madhi botës, e që rrjedh nga jugu drejtë vërjut, është të nevojshme të mësot me elementin e pakuptueshme, misterios, por me gjitha të thëllësisht njërzor. Zëri heshtjes, një roman që vjen nga Helena Blavatskë, që të arri dikusht të dëgjoj zërin e heshtjes, zërin e qënje se ti dhe të nevojshme, fillemish duhet të pushoj se jetuari si një qënje me pasione. Êshtë nevojshme të mbizotërojmë bi natyren materiale, të kalojmë nga pa dituria në kërkim të dituris dhe drejt e këndzënënja. Nga jo të drejtojmi drejt diturisë plot për të kaluar nga të tre salat, dhe pikrisht këtu ndalet zëri heshtjes. Digur në uj, mbytur në flak, janë poezit të përstredhura në vitet 1955 dhe 1973 e që sërish vin nga Charles Bukovski, ndërsa të përkëthura në gjunë Shqipen nga Virgil Muqe. Ka mjaft pabesi, dhun, u rejtje, absurditet në që njën mesatare njërzore, për të furnizuar gjithu u shtri në gjithu dit të dhënë, thot Bukovski. Temat e sila në poezit e ti janë të lërmishme, duke sill në këtë mënyrë realitetin atje në harkun kohor të dy dekadave